Basha apo Berisha, cili duhet largohet nga Partia Demokratike? Basha. Më duket se Basha është i rrezikuar, s'ka bërë asnjë gjë për shqiptarët e PPD. Doktori është profesori demokracisë. 30 vite kanë që të dy duhet t'ikin. Që të vi? Po t'je një i ri, Basha normalisht është i ri, pamarsisht se ka pas bajbajnë e vështirë, nuk kisha bënë të punë. E ka pas shikë vështirë Basha. Florisha? 30 vite ishtaj, fillimisht tha që doha me lu Floriri, po pli hodhën adha të luk dhe alumini që kishë. Shqiptarët e duan. Po shqiptarët deshen edhe në vërhoqën 20 vjetë, deri kur e kuptonë, shqiptarët e kuptonë me vënes. Çdo vit ikin shqiptarët, çdo Berish që vjen, çdo sistem që vjen, çdo dit ik. Pra ne jemi popull, inshallah do në Zotë i Amerikas tani, po dinë të luin ta, dinë të luin ta Cicmicin, mendoj në një bashkim të Kosovës, mund vazhdojmë që të kemi një ekonomi të fort me shtetet e tjera. Ne jemi popull i vogël, as i lepri mbyll, gjitha kafshët i turren. Po bashkum dhe me Kosovën, po të gjithë një mënyrë këta, po të dunë. Por, mos të harrojmë, ka thënë Fishta, ma fështirë mniden të shqiptarë, se sa mniden një thes me Pleshta. Sa janë kombe për mbi dhe, me bashkim dritë kanë dalë. Ka si drejtë si pushë mine, mos më ra dy vetë mi fjalë. Pse mos binë mi fjalë. Të dy bashkë. Të dy bashkë, mos të shife nga faqja dhe jo. Të gojë të dy me, po e morin të rritë, ku ta morin. Për shumë? Ku i njohë më tjeret me, bigjohë. Saliu fiton. Basha do vejan dhe nga kardë. Të dy. Sa? Sepse PD-ja bashkohet po t'ikin të dy. Po me mu përqat PD-ja, cilit do t'fitoj PD-ja në përqatme. Dhe Edi Rama nuk be prej pushtetja asnerë, po t'përqat PD-ja. Të dy se s'bojnë asnjeni. Edhe unë të dy kërkohen. Kusht të vidhë në krye kasa dush PD-ja. Me thanë drejten kasa dush. Ta zgje dhe një matë mirin, ta gjejnë ku është maj mirin, anga jashtë, anga brënda. Ti ka alternativa sa dush që po... Kërkojnë që të konkurojnë. Ata jenë të konsumuar të dy. Berisha du të lërgoj. Berisha është figurë e konsumuar. I ka dhe më provët i kombi që ka bërë. Ka bërë shumë të këqia. Basha që ka provuar të rehe. Basha është djaleri dhe i takon e ardhmi.